Nuk ka me pas mo. Ta dini, kush do me dalë sonte, kush kërsnën, vlen, për të gjitha ta që ponin vetën pas avënsushem. Mas poj, sa me të se përmenë më kur fjallin jep dërheqe, po pa përdor fjallin del. E dyta, Florenti, hira par fundit mo që qohësh kështë pi palën teshat. E tjetëri, ose dil një fill. E ta shumë sonte pi u kalëzaj. Se kemi bo qmos kemi bo. Këtë valetin me e bind që është gabim, që publiku nuk është gabim. Metoda saj ka qenë gjithmonë e njëjta. Jemi mundu me të mire, edhe prap në çdo prime, po dal. Jo sonte, po për jetë, për stresin që mu ma jep, edhe gjendja shëndetësore jam, ja nuk e lën këtë stres. Për jetë, as natën e mirë s'ko me thonë, e as nuk do t'i ofroj mundësi as me mu qas, me më thonë, atë kthejnë as ju më gutë. Over and out, Valentina. Edhe gjithë tjerë që lypin me dalë. U mundum paka shumë e sqaru situatën mes Fredës edhe të Samedit, ku thune që kanë qenë ditët e para, që ka qenë para njave, ku thune që për njave keni ndryshu komplet qasin me njën i tjetre, no? Po, se unë e këmë cekë shumë herë, që Freda unë qike mirë, kështu, unë qike mirë. Unë edhe, kështu s'kum posë kur problemet, unë këmë qurë gjithë mirë, po atëherë, nëse unë dikupi, dikujnë aja është e ka... Shtë një përshamull që përdere ato fjolla, për dishka kuptaj, që ka shtë një dikush... Nuk më ka shtë i asni. Kush ka më të me shtë i? Asni. Na është të po thamë, po... Kënë kej, Samet, po jetë dhe folë shumë gabim. Okej, u kryja e pun, po... Samet, do gjova dhe në klip që ta unë e di sakt me strategjin e kujtu ardhë, kush e ka shtë i me... Na është të më merë menje, na është të jem gabim. E ke shumë gabim. Mërë po, onet, që thash më kërku folje falimderit, e boni atë. Kush po mendon që ka shtu frekë? Jo, kur gjohë, muaj me menu, në është ta këmë folje edhe pej i natit, apo dishka se për veç pak. Ti edhe tash tha, ma mërë menja se kush. Pra, e kini mendim? Ku menu, për nuk është, ashtu ditët e kalu, ne e kum zbulu që sështë, ashtu. Okej. Ka orë veç vetë. Ku e zbulu, për? O, Ardisa. Ku e zbulu, i Samedi, po më interesan me dit. Okej, veç po më interesan me ditë Samedi, ku e pas ka kuptu para të kredita. Jo, ditët e para u konë qëtu ditë. Edhe une me kalimin e kohës para njove, ma shumë me kumë kuptu që sishë ashtu që shku menu. Ka orë veç vetë. Sa, që ka të buni me kuptu? Samedi, keni zvedi pari debatin. Po e vërtejsh. Nuk e kam njësë unë, dhe nuk të kam gjutë unë ty. Unë ty të kam lënë qetë, të heshtu, që ashtu si që je, dhe në fillin këto. Edhe unë ty nuk të jam kundër vu. Qështu thash, pëse ka fulle të fjallë? Një minutë? Po? Se përket shpifjeve, po? Sa me dhe di shumisht se që ka shpif për shumën për mu jashtë. Ka shpif? Po, edhe natën e partë kër ka ardhë nësë kemi folë heq, nga folë diqka i kom thonë, unë e ty thash folim nesër edhe i sëqarojmë do sene. Edhe e kina sëqaru në borë edhe ki kërku falje. E përdu vesh me ta këthi shpifjen... Nëse... Bardhë! Aja është të sinë salio. Nëse po e përmend një tim prej ashtë, ose duesh me nga tregu se qka sakt, ose më se përmend heq atim se nuk nga interesant se qka ka ndodhë. Jo, vesabë, deshta sa me që i tha, ose kërkom falje, ose për atane. E kryjtë të fejda me qëtan falimderit, u kalzu bërnesh, në nëndë gjithë dësen. Bërnesh jam, po se dini jo, vje kesh. Mos ka qenë, e gjitha... Ty, dhejsa ti edhe puza, ta di edhe publikus, dhejsa këtë do dy herë, ta di me nësi banorë, që është dhe të me zgjilë. Ta shi në sjarallën e jo, se menon ti se u kryhe dhe do kryhet. Po për kanë? Për pjesën ati që menon për shemu që ajo e ka fryt dikush... Jo, one ku menu, po... Qysh fillim... Freda, t'ju të më regulloj mikrofonin, se nuk jam të të gju. Mua më shbër kërkesa të vinis me ham nga Antigona dhe Valani. Unë ka marrë nga Gjermania... Qfar kërkesa? Kërkesa për bu futnis me ham. Qfar kërkesa? Ke apliku? Po. Okej, nuk ka qenë kërkes. Po, kam apliku. Freda, nuk të shbë kur kërkes për marrë një me ham. Okej, më falë, kam apliku. Te lutem, Freda, jo vetëm këtë sezon. Ti ke kërku edhe sezonin e kalume mas. Po. Te lutem, mos i përzi termen. Okej, se u ka tërë.